Në uheqin e sprovuar e të patundur marxiste dhe njësë e të partijës labdishme të punës, le të mbajmë kur dhe erë lartë, krenar, flamurin e kujt të revolucionit dhe të socializmit, në atë dheun tonë të dashur, dhe ta qojmë atë për para, kur dhe erë për para, drejt marave të reja të socializmit edhe të komunizmit. Dhe 5 vjetori i lavdishëm i shqirimit të theut dhe i triumfit të revolucionit popullor, të roj në shekull, popullin i mrakullushëm, që marshon si patrëmbur në rrugën e socializmi, lavdi partis punës Shqipërisë, ullheqses dashur dhe organizatores të gjitha fitorive të popullit tonë, lavdi marxizmën, leninizmën, galitarë.